Faleminderit. Përshëndetje, shikues të radio televizionit Instania, përshëndetje shikues të emisionit Një Kafe me Lavin. Takohemi edhe sonte bashk, uroj më të mirën ta kemi në shtëpinë juaj. Faleminderit Pavinit për aromën e kafes që ma jep në studion e emisionit Një Kafe me Lavin, që është pjesë e rrugtimit tam. Prishtina Tiket, edhe mirë edhe lirë. Po vim pesat e fund vitit, udhtoni bashkë me Prishtina Tiketin sepse ja vlen mbi gjitha. Pisha, dekorim studio, Anea, faleminderit shumë, mos harani magjistrale në Prishtinë, fush Kosovë, shkoni drejt Anejas, mundi me pas pishën e njëjtë, mundi me pas dekorin e njëjtë në emisionit Një Kafe me Lavin. Një falenderim për e kremin, që zakonisht është pjesë e jemja, falenderim për lumin edhe taulantin që janë javë për javë bashkë me mu, por edhe një falenderim për juve shikues. E sonte në kohatet e emisionit Një Kafe me Lavin, shumë qka do të kemi. Flamur Iljasi, Donika Rushiti, Endrita Ademi, Djelza Kolgeci. Këta e musafir për sonte, diçka të bukur, interesant, do t'ju sjellim. Edhe unë thamë, jam me pat falenderus se cilit për juve që ju kom pjesë të rrugtimit tam, pjesë të emisionit Një Kafe me Lavin. Okej, po e marru në kafen shpejt me e kremin, e pithem Flamurit bënu gati bashkë me lumin edhe me taulantin, sepse kanga e parë që do të këndohet sonte në studio. Do t'jemi bashkë për plot 1 orë 30 minuta. Aset Hajdar, Fatos, Ambe, Kushtrim, faleminderit që jeni pjesë e jona. Një Kafe me Lavin, Flamuri. Nga do që të shkoj, e si ditë e natë, pysi zoqët e malit, nuk më lere hatë, pysin ato pyesi, si kur nuk e di, ku shkojnë Kosovarët, pse në Kosovë nuk ri. Pysin ato pyesi, si kur nuk e di, ku shkojnë Kosovarët, pse në Kosovë nuk ri. Sharit po t'in gjite, ti ta mbet na, pysi zoqët e malit, nuk më lere hatë, pysin ato pyesin, si kur nuk e di, ku shkojnë të tovarët, pse në të tov nuk ri. Pysin ato pyesin, si kur nuk e di, ku shkojnë të tovarët, pse në të tov nuk ri. Detit po t'i shkoj, ti ta mbëhet natë, pysin valte detit, nuk më lere hatë, pysin ato pyesin, si kur nuk e di, ku shkojnë ulqinakët, pse n'ulqi nuk ri. Pysin ato pyesin, si kur nuk e di, ku shkojnë Preshevarët, pse n'Preshev nuk ri. Nga do që të shkoj, jam njeri pa fazë, ëndra për atë nuk më lere hatë. Shojnë ato më shojnë, e si kur e di, zemra i me thot, do t'kthem Prishtinë, do t'kthem Prishtinë, do t'kthem Prishtinë. Më bëjnë sytë se jam në ndër, mes Prishtinës valëv drimi. Si një flaqë, zbret prej bjeshke, është një gocë prej Lugagjini. Kur më vjen për mes qytetin, cjell blerimin, lunën marë, balë dhe pluhu, do të bëhem, po supëra mikisaj. Moj princeshe Lugagjini, kur më vjen tinet vet vona, ma sjell trinin mes Prishtinës, ati mbyte puthje tona. Ma sjell trinin mes Prishtinës,
Është kënaqësi që jemi sonte bashkë në një kapë me labin. Faleminderit për interpretimin, për çdo gjë të mrekullueshëm. Sonte kam i kënaqur edhe shikuesit bashkë me juve, që e kënaqi shpesh herë veten që vi ju ndëgjoj live në për mbrëmje të ndryshme që jeni. Kënaqësi mi pas një kafe me labin. Faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi. Faleminderit Lab, shumë kënaqësi. Po du m'ja nis me juve treve se jeni tret njerëz, dhe më thonë jeni njerëz natës. Sa e letë kjo, dhe më thonë, me ndu gjithë natën, me ndaj gjithë natën, qëtë me plej gjithë ditën. Te për mirë. Perfekt. Kontra me krejt, komplet. Unë për vetë ju mësu, Mëso. ku me di çfarë rrogë me mba, dhe më thonë me ngjes me punu, nuk kisha mujt. Mu që shumë herët edhe me shumë punë. Jena mësu çdo natën, edhe puna jonë nuk është ku me di sa e shtirë kështu në përmramje. Ma e shtirë është ndarësma, ka ma shumë stres, ma shumë. Donik, jam Ju as bjentu me pak, këtë... unë jom njëri i natës, e du natën shumë, edhe nëse nuk isha kënu, kisha punu natën. Qka naj punë, qka do. Qka do Që natën? ditën mi ta e ndriti për çfarë do rroge, Nuk isha shumë. frasë. Seriozisht. e kom provu kështu që s'ka funksionu, ma mi natën, Të super. mor? Jemi bo njëjtë, që 20 vjetë ma në këtë punë, më duket njëjtë. Në më thonë Edhe mos natën... me pas me knu prapë rri deri në atë kohën që knoj. Shumë interesant. Është Donika këndon, po ndodhe dhe ndriti që është Flamuri, apo ajtjeti, Gjaneri, apo kushdo që të është tjetër, apo Fatoni, apo kushdo, Po. ju jep një mikrofonin qatë natë, ja thirrni prapë. Dhe më thonë ju nuk mungoni, dhe më thonë, edhe qatë Po, natë se është dikur Po, tjetër. sa artjema, tu do më thonë, nëse kënon Donika më fëton mu. Review bar, edhe Flamuri gjithashtu. Dhe më thonë, komplet, dhe më thonë, është e pamundshme edhe nëse po e marrë shemë, Indrit, ti nuk je Donika kënon sonte dhe ti nuk mundesh me lajtë në shtëpi, apo? Po, Dësh më shku pa ka tjetër. njerë dala, ka njerë jo, po të reka ja, hajtë Po shumë. zakonisht i krym ma herët na dhe i krym, jemi dikon për shembull në lanç ma herët në 12 gjys kryet, edhe me vazhdu pak, shkojmë gjithë në preview. Po. Dhe më thonë, që aty e vazhdoni, që aty e ftoni edhe Po. edhe njëri Vim si në tjetrin. shpit. Aty shkon me ngu një këngëtar, po i ngon krejt. Super. Një natë unë e kënova më falë që më ndërprej, deri në 5 këngëtari kom fëtu. Po. Kush ke ato? Hajde një kong, pronarëve nuk i vjen mërzi, janë shumë të hapun. Njerëz s'kejt lumtur ato edhe I pranoj. Një rekordin e ftesave. I shpesh e bëm festival. Dashta me thonë që shumë djeni mirë me të ardhë kolegë neja. Po. Që zakonisht e bojnë shumë pak, ose vinë me atë synin kritik, se po du më bo kritike pak lava, den e marrin kështë një farë pozita aty. Ama është shumë djeni mirë me të ardhë kolegë në për neja. Le të thotë kush qka donë, publiku krejt, ama kolegët e kanë atë vendin e vetë atin. Këta kolegët e mirë, kështë që ka pak të mirë. disa edhe kritikojnë. S'ka lidhje, po veç është ndjenjë e mirë kur i sheh atin. Pavarësisht ta i fton me ardhë dikush nuk don, atin e ka kështu se ka dëshirën me dalë me ashtu, po është ndjenjë e mirë kur e sheh që të ka ardhur. Ama interesant e ke po kur të bëhet një gabim diçka. Çfarë këtu? Veç kolegë kthejmë këqin. Po dhe që ta përmame. E din dhe çka ndodhi. Se i thonë ati shokit, gaboj që... Ja, gaboj kështë, atë. Po den kë. S'ka lidhje ai nesër gabon, më ndih prapë. E përmendet çfarë ndjeni është me kohën kolekt. Tash po kthena tek gjeneratat e vjetra, tek këngëtarët për shembull që janë pak më të vjetër, edhe që kanë kënu kryesisht domethënë për darsma, apo kanë kënu edhe në për klaba, në për asaj tash po vim, po kënojnë, po e marr shembull edhe njëjtë, domethënë edhe në preview kënojnë, po edhe në për taverna të ndryshme. Kështu që ç'është janë raportet me ta? Mirë, super. Kohën e fundit ke Ymer Bajrami, që kënum bashkë ato, e ftova, super. Ka dhe plot këngëtar tjerë, ndo këtë kanë kënu. Po, unë me afrimin kom kështu raporte shumë, që më ka ra me përvoja, Po. gjirime, neja në ashtu. Për ndryshe me shumicë normal që i njohim në ka ra në përgjerimet vitit ri, po kështu nuk është që diçka ta shkohës fundi që Po kemi kështu, pas në vazhë më ndërprej s'puna animojnë shumë. Vazhdo. Ka e dashta, ka e Vazhdo. dashta, që të dashta, ndima. Ndima. Ndimo mikun. Telefonoj e këngëtarin. Unë e përmenda dhe afrimin edhe kësha dash publikisht me falenderu kështu për krajen që ma ka bo. Normal që kemi diferencë të madhe në moshën përvoj, ma ka bo për krajen shumë të madhe, tjerët nuk e di. Ndoshta s'po ka boj me haru dikon kështu që e ka bo, se shpesh herë na e ndihmojmë njëri tjetrin, pa e ditë.
Ka shumë raste që e kemi propozu dikën, nështë asë nuk e ka idenë edhe neve na ka propozu dikush që se kemi idenë, po nështë ta kësha thonë që na jemi ma të lidhën se ata. Edhe na jemi ma shumë. Ma pa Ata shërë. e në konë ma pak edhe ma të damas, e na jemi ma shumë këngëtarë. Për shembull, për një natë na këndojmë nështë ta një 20 këngëtarë, adin. Që jemi që kjo mosha që shto. Po, që jeni vendet ndryshme. Po, të ndryshme, ma ndej nështë ta bashkuhem prapë me ne ashtu. A disa e bukur është që për shkak që tash po e leni periudhën e fundit në një Prishtinë o konë që ka funksionu jeta e natës, dhe sidomos ju keni këndu të pak të kanë qenë vendet si që është Ferizaj apo Prizreni aty këtu. Sot, për shembull, në përkrejt qytetet e Kosovës ka fillu live-i, ka fillu dhe më thonë edhe muzika në për shumë lokale të ndryshme. Kështu që e bukur kjo? E bukur, unë një ko u friksojsha se henëm shumë në trend DJ edhe, në gjdo kënë DJ. Po tash që 2 vite më doke që ashtu, ama shumë. Është shumë trend muzika live, në këtë lokale. Këtë lokale që janë më të bukrat, në Ferizaj, në Suharek. Kanë fillu edhe shumë lokale gjdo natë, 7 net muzik live. Po, për ata po e thëmë që unë për veti tash edhe në pej kur shkova një natë pinatve, ke Gjaneri, edhe unë qudita të më thonë që një farë mënyre edhe Peja, edhe Gjakova, edhe Prizreni, edhe shumica e vendeve, dhe më tonë, Mitrovica, po e shoh reklama, dhe më tonë, që janë që jeni prezent, po e ma shambull, asene, e bukurë kjo 7 ditë javës, 7 natë, a po shoni na herë, mëre? Hecë bërë. A keni na i natë? Me mujtë edhe ditën grojnë. Jo, ditën, jo. Jo, më shfarë ditën. Ditën pritoj me folje. Unë e kom një strategji, lab, kënoj veç të mërkurën, të premten edhe të shtunë. Të më thonë mujnë dhjetor të ashkurtim, kënoj nuk e këshyria është e premte, ejte, në gjdo natë. Okej, perfekt. Ashtu mujtë e tjerë, kënoj veç të mërkurë, premte shtunë. Bravo. Të më thonë, mrami se ndorë, të më thirën edhe dilën, Po, Edhe ditën. edhe tjirën. për dasma kena me folë pak ma vonë. Pak ma vonë e lojmë këtë jetër natës dhe pasar dalim të dasmat. Lavi po donë me ditë, pëse s'pëna një mujnë këngëtartë, e vjetë. Hajtë be se që aj di. Falë ti, që aj... Se unë e ma e vjetër a qa. Jo. Unë se di mu së më ka rastis me këta ma të vjetër mu taku kur ku marrë këto, mu më kanë dimu këta të rritë krejt kolegët e me. Po. A për me ma të vjetër, nuk jam taku. Lamur, i Preshev, Lugin, dhe me thonë, për thëmë Lugin, prej atje, dhe me thonë një ardhë, jesh për ngull krejt komplet dhe jenë Kosovë, dhe me thonë. Që 3 vjetë, dhe me thonë, je komplet nuk jenë alë kur, dhe me thonë. Bashkë që 2 si jë më dalë kura, një vjetë ku prozu. Tu ka dash, dhe me thonë, tu ka dash mua ambjent tu, dhe me thonë edhe. E mbani mend njerës të parë? Njerës të parë. Unë i mbaj mend, Vjollca Busha i më kanë dimu e para, Meda më kanë dimu, në atë ko Meda këmë i kënë ullqin, Royal, edhe 40 minutat e para më shtike me kënu mua, e më kanë dimu shumë ajo, se dilke posteri bashkë me Medën, me disë ullqinit, edhe më kanë shumë jeri edhe. Edhe Labino Tahiri më kanë dimu, në përmrami kërë më ka taku, që më shku me ndëgju. Labi ka një duet me këta. Svet. Apo, me. Edhe më kaftu në skenë, kështu. Tona promovem. E di publikisht e kom pa, Po, së shpejti, së shpejti. Edhe më kanë dimu kështu, më kaftu në skenë, këna kënu në i kongë bashkë. Edhe i fanderoj shumë, që ta 3 më kanë dimu shumë. Okej. Dhe mu më kanë dimu shumë. Edhe ti sot që na kemë. Kolegë, plot kolegë, Vrin listën, numrin 4. një ma kryesore është prezente këtu me neve, Donika, do me thonë, pejt ditës parë kër këmë ardhë, ka ndimu më ka shty shumë, në përmramje ku u konë. Kjo më ka thirë edhe mu, në për postera ku më dalë, edhe me më njoft njerës. Bravo. Edhe për e aty, gradualisht me apat sigurt, se ju njës me apat sigurt, mirë është. Bravo, unë i thashë, ju qmaj për shkak vokalit, që kene se të cili dalën në versionin e vetë, po në faktikisht veqoheni për ka vokalit. Donik? Oksigeni më ka ndimu jashtëzakonisht shumë. Ajo është kështu, do më thonë, e pashmangshme. Florenti, i Previous, do më thonë, te për mati kom këndu edhe në atë periudën kërë u bo Unplugged style, që u konë me kitar, me piano, me jetonin derimin. Ka shumë njerës që tash na dhe nuk e dim nëjherë, se nuk është që shka rastësi. Shumë shpesh njerëzit në ndihmojnë edhe ashtu të mos e përmend që po na ndihmojnë edhe për që ato nuk po marrë guxim me përmend shumë emra se ndoshta harroj dikon, ndoshta edhe se kom idenë. Pa përkraje është shumë problem. Problem, Po.
ka shumë faktor, familja edhe është Normal, që duhet me familja, cek, shoqënia. të gjithëve po duhet me cek, se na jemi edhe shqetësim pak për Po, ata. e ceke edhe hynë të familja, po du kështu të familja, sa mungoni në për festa kur janë, se zakonisht të festat e është kërkesa më e madhe, dhe më tonë që me këndu live. Sa mungoni për festa, sa mungoni për ditëlindje, sa mungoni për... Gjithë. Kur s'jemi atë? Me rëndësishme është për shembull nota e vitit 3 me 31-in që bëhet. Vjet s'kam qenë në shtëpi. Kështu që si vjet e kum bë kështu rregull mos më shu, edhe nëse paguna ku më ditë sa, ma mirë afër familjes. Boll po kënojna mujt javë mujt e tjerë. Kështu që kësaj here Po në festa mungojmë gjithë. baba dimrin me prit në shtëpi. Mendoj do dëshira. E kënis me përgatit herët, e kënis. Se të kom pana për Stonisë story. edhe bredhin. E kënis, e po që ki marrë ma serios disht atë Shumë dhe urime. Donik? Festat asnjëherë s'jemi aty. 31 është kështu. Shpesh këndoj, ndonjëherë më ka ra vitin e kaluar kom pushu, kështu me të kallëzu drejt lab edhe diçka se shijojshim diçka, se jena mësu me kënu. A din gjithë diçka zishim më sill me shpisë, të provu me buaden, po normal që është shumë mirë me drita. Edhe unë vitin e kalum, Po te- më ka ramë në shpe dhe më ka do A viti. zishë qa me bu? Viti nuk, a di në qërë viti ri nuk e di. Janisa më përla me televizioni. Po. A po të qa me këqyra? Nuk kisha qa me këqyrë, që kjo problemi. Jo, po, jemi mësu tash na ka bosit ka diçka naj datë, rëndësishme hajde ku po jemi sonte ashtu, edhe ka ndodhur që na herë për naj datë, me siguri dhe djamve ju ka ndodhur, na ka thirr dikush vonë. A din se ka njerë ndodhë, thirin 2-3 muaj, ka njerë ndodhë, të kap një farë sikleti, a din se s'ki ftesë. Jemi mësu, na u ka bojnë instinktivisht të ftesat me mos me konë shpe. Në më thonë njejtë. Po, njëjtë. Njejtë. Si krejt. Donik, Murna, koha për ty. me shumë kratësi. Me Faleminderit. të handi zonin tash. Faleminderit shumë. Duhet të dëgjoj që je i lumtur. Ti nga unë mos prit më asnjë lart. Unë t'i dhash të gjitha pa më lutur. Jo nuk jam penduar, jo zoqa. Si një rrugë e zbrasur zemra ime. Është një vend i huaj nuk e njoh. Koha i rënoj edhe kujtime. Nga kjo rrugë të lutem mos kalo. Do kalon një ditë e prap një tjetër më mundo. Jo nuk dua vetës të vërtetën t'ja pranoj. Asnjëherë nuk do të jemi si më parë. Asnjëherë nuk do besoj që jemi ndarë. Asnjëherë s'do të di të jetoj unë jo pa ty. Asnjëherë unë dhe ti s'do t'jemi dy. Asnjëherë nuk do të jemi si më parë. Asnjëherë nuk do besoj që jemi ndarë. Asnjëherë s'do të di të jetoj unë jo pa ty. Asnjëherë unë dhe ti s'do t'jemi dy. Asnjëherë unë dhe ti s'do t'jemi dy. Asnjëherë, më ktheve një kohë të arbria dërgjonajt. Faleminderit. Kratësi. Sa është e vështirë me bo repertuarin, me zgjedhë repertuarin, pse prej një vendit një vend tjetër, ki vend që e kërkon vish muzikën qytetare,
ki vend që kërkon veç muzikën popullore, ki vend që e dën alternativen, që dën zhandre tjera, kështu se sa është e vështirë, domethënë, prej një zhandre tjetër. Vazhdo Donika. Zakonisht e provojmë në ndarsmat, kur shkojmë në një vend ku nuk e din se çfarë muzike dojnë. Edhe i shef njerëz në pamje, kur të hynë në sallë, e kupton pak a shumë se çfarë muzike mundet me kënu. Por e provojmë popullore, nisim, me ritëm, cilja po flen, cilja të fleje, pastaj me atë. Tek darsma po, tek darsma po. Unë e di domethënë që te darsma cilën do që e bën, është muzika popullore, është ritëm, është shota, defit, apo qësha si kom su kretë komplet. E kështu që te ajo po plasë përgjithësi për të këto mbramit ku jeni. Se për shembull tashti tavena pi tavenës dallon. E kini tavenë, po e marrë shembull që e dojnë, e din klientelën komplet që e dojnë muzikën e mesbillë qytetare. E ti nuk mundesh me dalë për aty me korniza. Ki një tavenë që shkon, valla ata e kanë mojlërie, plumi borçe, mbi tavolina dhëtë me konë të natën e gatë. Dallon. Që këto do është, për këto po m'intereson. Sidomos edhe me treva, se kur kom ardhën e atëherë para 3 vjetëve, do me thonë e kom pa krejt tjetër send, këto krejt tjetër muzikë, u dasht mi radhit repertoarin, me radhit ndryshe, se unë napim preshev muzikën popullore, çdo darsë me kemi e para ajo fillon, pastaj me tjerët vazhdon. E ndalon, ndron edhe për lokaleve këtu, lunch, për shembull, lunch të vogël, bambu, aneks, krejt dallon, preview-ja pastaj që vjen me një muzikë ma ritmike, dallon shumë. E përmende Preshevën, dasmat e Preshevës me të Kosovës nuk kanë ai dallim të madh. Jo, shumë. Shumë pak. Se më ka ra, më ka ra me qenë, Pak gajtë dhe dojnë ma shumë gajtë. Po, vallën e gajdës. Vallën e gajdës. Pak si vallën e gajdës kisha antë. Donik? Menoj që dalojnë, do është ta më lidhë atje se këndojmë shumë shpesh me flamurin atje, më ftonë atje dhe falenderoj. Atje është muzika shumë ma e mirë fillë se në Kosovë. Po mendoj, darsma si koncept, dhe me tonë është e njëjta, po mendoj që muzika e mirë fillë popullore atje vlerësohet. Atje, ko gjak, kështu dojnë. Ama dhe si koncept dallon. Qërëta. Për shembull, hymja, çiftet, vallëzimi çiftit, se këto që tash shumë pishove dhe në Prishtinë, vallëzojnë, hynë do me tupana, adin, qysh pa radhitje, te na shkon ala me radhitje. Më thonë qohet pas darkës qifti me vallëzu e merë vallën e vetë, familjarët ngusht dhondrit, pas ta i fton mas 2 vallëve edhe familjarët e nusës, e në mes Napoleoni, ka dallime shumë. Edhe zgjatin zakonisht ma shumë. Ma shumë. Si vjetë hera e parë është ka Macedonia e veri për marçambull që nuk kanë zgatë shumë, për shkak tragjedisë që ndodhin në tonë dhe kanë eliminu se 11:30 shisha të arë ndasëm mësafirë, dhe 5 ishte. Të na pas pandemisë ka ndruse, deri para pandemisë dhe në ora 4 kemi kënu. Mu tash më ra me kënu një darsë në Kërqovë, edhe këshin bashkë të me orarë, në 12 më thonë në kry darsë. Edhe ke hira e dytë ke që kënova, e kishin një zakon shumë interesant. Për shembull, vallëzoj ke dikush me nusën edhe me dhondrin, si e kryshin vallëzimin që e familje mund dhe ishin pare. Dhe s'ja me shku që të jave. Qa u po kështu? Super. Tani thash ati shefit është s'kate edhe pak sot. Bashkë si erdha unë në 12 e Ty shkurtu valët, ma shve. A mo interesant dhe që edhe ato ma të më shume që ishin, i merë ke parët, mi bike mu. Zotë da është bëri që... Unë ka ndodhë me kap me ato preferat këto dhe me të me kap pare. Jo, vëlla mu së më ka ndodhë që ashtu alo. Në Macedoni po. Macedoni Ka pjesa e të tovë të gëstuarit ato. Po më ka ndodhë. Po du pak kjo pjesa e natës dhe me tonë edhe ftyrat, jo në fakt ja keni nisë me mbajt men. Si të përmen, si t'jen mrenda një asena, a e mani men ftyrën për shambull që një ftyrë është gjanat? Po, mëre. A i mani mend ftyrat e një? Unë i kom pak problem i majtë mend, po. Me dut 1-2 herë 3 me po, e majnë mend a kështu bash. I harran se ki me shumë njerëz punë. Jo, një majnë mend për shembull, se jo në të që një me të lashtë bojnë. Po, Përmen ma emrin ata. Ata i majnë mend. Unë i rast e kom pas një fejes tash para 1-2 mujve. Këtu në Prishtinë edhe
këtu gutun e ma shpejt me shku me marrë një espresso me pi, se filloj ke fejese. Ka. Po shoh një vajzë dhe një djalë po vinë, ata flamura i lo, thash, që pak se me një fejes jom, po të na i emër, do me dhoni kështë në arru, qiftin, dy ditë para se i fejesës nejta, të na i, po ku ve dive dhe shone Të pak me koll. ku ve divën ku jo. Ku pe Po di. dhe vinë ka njerë thujnë ke kënu në dashën tem para 4 vjetë. Në qëtë restoran, po Jo, se një manë, s'mu një marrë men. shumë njerë. A për mon mend, po, me flamur të bësh. Kur ta kum bo me Ti dorë. kum pire të bullë në shank. Kum pire të bullë në shank. Ti pa ta dhonë 5 euro. O, zot. Kër e mora flamurin për falenderoj Prishtina Tiketin që është pjesë e rrugtimit tem, e dini që festat e fund vitit jënë më të mira, më të lira bashkë me ta, mund me ardhë edhe me qenë pjesë e familjes tuj, vendlindjes tuj, tash më kohën e fundit edhe votës tuj, se koha edhe zgjedhë. Për hajme që për shkojmë zgjedhë. Hajrë paq. Keni votu para kësaj here? Mu s'kom drejt. Ti s'ki drejt, So, herë e fundit jo. Si më konë në Kosovë. se konë. Asu nësë më votu se u dëshprova pak. Këtë herë dëni me votu? Nashta i dalë votaj. Nëse Po së qatë natë ku me kënu, nëse prit po. Ja, do pa tjetër me dalë me votu. Kur jemi tek vota, tek zgjedhjet, publiku që tash këto momente është në qunë kamë dhe përdojnë me votu për juve treve. Po, cili prej juve keni me marrë tash strategjin e të këndumit. Lëm, a je gati? Që tash sfid me këta tre, po, tre të bashkë. Qa po kënani? Një gea ma që ato. Unë dhe ti jemi takuar në kohë vend të gabuar, sa u munduam të dy, edhe malët ti kishim shtyr. nuk të vë faj, as ty, as vetën, jam pesht, graca të jetës, nuk i bëm bal njeri, nuk i bëm bal asun as ti. Pa fat, ishim në jetë u dhe ta, nuk e gjetëm milin polar, nuk e gjetëm kepin e shpresës. Pa fat, vetëm dy u dhe ta, albumin ton familjar, vire martesës. Bravo, Djema. Duar të kiti për juve treve, lëm faleminderit. Kështu Ama që, shumë sak keni ej, Bravo, Pa fat ata që s'kam në fitu zgjedhjet. Po, bre. ej, perfekt I jeni, vonë ja? shumë. Faleminderit. Perfekt jeni tretë. Faleminderit. Po du shkort kështu. I kam disa prej pyetjeve që duni me më përgjithë. A, shkort, a, okej. Hajde, bismillah. Cili prej jush vonohet ma gjithmonë? Unë jo kur. Unë kur heq, seriozisht. Tret jemi sak. Po. Sati i Zvicrës. Okej. Cili ka nërë mas mirti prej juve treve? Unë. Edhe unë? Donika, Jo, jo. e ndriti, Krejt e kemi Donika e ndriti krejt. veçantin. Cilin qytet është publiku maj mirë, si pas jush? Prishtinë. Prishtina. Kosovë. Shku për Kosovë. Cili prej juve e haroni tekstet zakonisht këngëve? Unë jo. Në fillim ka njerë ku t'ja filloj mramës edhe ndodhë që e harroj, veç e ves o djallin e sim, Po, normal. se pak stres është dhe te ha programin. Do me thonë, okej. Do më thonë une, Cili prej juve merë vëmendje ma shumë kur është në skenë? une. Hajde, Endret, a Edhe shko unë. shpendret, shpequ. Edhe unë. Krejt e Po, kena mi lavdu yllin vetën. këto. Tash do i lavdu vetën. Edhe Që unë. jemi tepër veçant, ekstrem. Cili prej juve nuk i duron kolekt? Une. Donika. Unë që une, po, une. Donika. Funksionoj me energji, se nëse më shko nerva, vrena, kështu. Cili prej juve është ma i ndishëm kështu? A vlen dhe me thonë nëse në fakt, për gjithë shka është ma i ndishëm. Ves. Donika. Cili prej juve është ma gjelaz? Asë njani me dhe që s'jena. Qështu, po të kalzojmë drejt. Cili prej juve e donë vetën ma shumë se sa të tjerat? Që e ndrit. Une. Edhe unë. Shumë e du vetëm. Cila është kënga që kur njetë nuk e kështë këndu? Diçka, Po s'kam lanë këndë mundohem, pa e për. ti mbaj lotët,
E s'po mu i me i në alë qëtok. Së më pëlqenesh. Qysh ke mujtë me manzi jetën, ta hangsha zemrën ti. E cila këngë është që kur ta merr një mikrofonin edhe thuni o zot, a vjen koha për me këndu qëta se me lërë zemrën se me shpirt e këndaj? Unë e këngën tem, knaqo, Këngën ta. se ma dini edhe publiku edhe e kënaj me shumë qef. Rani? Ka shumë labë, s'po di, çka me veçu në i sen. Një lule, për shambull, është tepër këngë e bukur. E plot, se di, e ceka kështu si një randër perlat. Plot ka, s'e di ja. Një me cekë, cilën për... Krejt. Se cili prej neve, dhe me thonë, i kemi ato edhe të mirat edhe të këqijat. Cili prej juve i ka teket ma të ndryshme për tjetrit? Unë jam pak ma i zërë shumë, kështu edhe në grupë, se lypi punë ma shumë. Nashtaj që kjo është në bënë pak ma me teke. Unë konsideroj që jam shumë e përshtatshme, se di, më nështë me pyt flamurin. U shpesh në vesin apo njët mirë për para, atë instrumentali, super! Unë asë në gojme. Dhe shumë mirë. Që e të pate. Dhe me thonë rafshë. Këto e ka gishte. Amo s'ban nga bim o Jo, kështë okej është, super. A ju ka marrë madhe me dalë me pini kafe me dikant? Që në fakt ose është në këtë jetë, ose nuk është në këtë jetë. Mu po me qyshin tem, Okej. dhe më thonë, kreti kësha dhonë me taku dhe në herë. Donik? Me babin. Kështu jo një kafe për një 10 vit. Jeta është... Edhe labë mas e përmena gjyshin ka qenë andër, dhe më thonë, aj me më po në emision të ti, se t'ka do shumë, Seriozisht? shumë moti. Biles kemi qenë të ti njerë bashkë me të, kur niste nesh atje, diçka po zhjetë që kona e restorani, edhe pa të më full me ty. Edhe për ati momentin ke pëlqy shumë. Tha, mush me ma marrë djallin e din, se po këno në kështu, edhe të pagujt, pa të thonë. Ti ke thonë, jo në s'marë pare prej artista, po le të bëndi qka këtë djalli edhe vjen e prezenton të unë. Nuk e dija po mundesh me mbrej, dhe me thonë për herën e parë më kanë mbushë dhe sytë me ljatë. Dhe me thonë, avdin dhe me thonë, nuk e di. është një ndjenjë edhe për mua, është një san shumë e Edhe kur u veçantë. nisa që tash në shpet, do me thonë, u mërzitën edhe familjar, se ka qenë andra e ti me më po të ljatë. Okej, kështu që ai më parojës atje, pa marrë parasysh ti forsa edhe ti je sot këtu ku je. E di që se cili prej neve kemi një dikon mbrapa vetës që na motivon edhe një farmyre edhe nështë na shtyn për me... Mendimin e ti marrë këtu, a ju ka investu shumë në karierë për mu. Të më thonë këngët e para, klipet e para, krejt. Veç bod të thegi diçka djali, jam avdim. Amo të ti u pa tek me mpruhe, me mësue. Pa të rim konë pak ma i ri, nuk jem konë pak ma... Po dhe s'ke pas projekte tua. Po dhe s'kum pas projektet mija, nuk e kum pas na i grup të emë që me ardhë, kënojshëm shembull, çdo dile ka knu dikush të ti. Aj, dhe kjo, qëtu me mujtë me që të lopit. Në drejt me pas ditë, besoj se sot po ndina keq për atë kohë, dhe më thonë. Nuk e di pse. Po ndina keq pse ndoshta pse me shku me një sant që në fakt një zhik që ka pas, një dërshi që ka pas, kështu që po ndina edhe unë pak jo mirë. Tash është maj përgadit me ndriti. Po, në fakt. Po, që është edhe është një dëshmi shumë e mirë, dhe me thonë që po të regon, dhe me thonë që nuk jem konë se shumica mendojnë që të labi kush ka qenë ka marrë pare, kështu që edhe një dëshmi, edhe një fakt. Vëllon presh ati momentit, na ke ishëm qef se... Jam i drejt ma ato në altë. Njerës edhe na kanë marrë pare, apo më dojnë. Po ti pa të thonë jo në kur se arë i konë në shkallë këtë, të disha po zjitë që ati uli ka një farë. Unë e irdha me ato, ju tek ati pa të lajmëru heq. Edhe ti tha jo artista si të ri, si marrë pare, as kërkujtë si marrë pare. Tha po le të pregadit diçka, edhe le të vjen. Ta një pa të meqë, shto hajtë. Po që... Okej. A i shalom parajs edhe uraj që kur shkojmë atje takohemi. Amen. Me kanë të ka marrë madhe me pini kafe? S'pe di familjarë në diaspor që i kom me... Diaspor, kryesisht ata. Se kështu. Kryesisht.
Kom afër tjertë. Me kanë s'kishe datë kur me pi kafe? A keni dikon? Jo, Me njerëz negativ. po dhe negativ më bashkë. S'kom Po që dikon. ta japin energjinë e keqe. Po dhe- Unë e kum Se bo ka do- princip kohët e fundit me njerëz që m'jepin negativitet mos më nejtë, se tani edhe problem për kom edhe me flajt natën. Po, Lidhën i vari nati, Se tha hashtë me kështu, ma pse ta ashtu? them tha, po. mos dola keq i thash kështu, edhe kështu që heq. Ma mirë, po, shumë alet jeton. A ka ndodhë me dalë me pini kafe edhe mi rapi shmoni pse dola me pi? Po, Shumë herë. 100 herë. Po, mërë që shumë. A pe pime dhe ka një, jo se më tërën. E më dirit shumë të Le pra atëm, pa. Ka ndonjë kafe që e mbanin mend në ndonjë vend ose me ndonjë person ose me ndonjë njeri që ju ka rastis momenti edhe me pini kafe, me ndru ndoshta një muhabet edhe që keni edhe sot e kësaj dite e mbani mend, ajo kafe u kon kafe e mirë. Ka raste kështu që na ka ndodhur atë. Rastësia është mbret. Kështu që sigurisht që po. Që kanë u kon kështu rasti, kafe, mandej ndoshta kemi pas ndaj ftesë po e zot diçka ose ndaj projekt madh ose atë ka raste që individ caktuar kanë bënë një farë hapi shumë të madh, po flas për karrierë, po flas për atë kohën kur ju marr me klasik ose që më kon zakonisht back vokale ose soliste e koncerteve të mëdha, shukon grupe gjurmët, Marigona, Marigona, po. atin ato ju kon është tani kafe dhe mandej, hajde me këndu në koncert, mandej u kon një shtytje shumë e madhe për tutje, se nuk u kon edhe bashkë let me kon pjesë e koncerteve kështu të mëdha. Atin është dashur me meritu, po mendoj, profesionalisht po flas. Këto. Lavënë për kafe që the, një kohë s'kum pi kafe, hiç se lukti shumë nga pengu. Domethënë kafja e parë që kum pi është kafja pa vend, seriozisht e kam. Pa. Se kemi edhe një fast food që e kemi në Fushë Kosovë, te familjar kështu. E kemi që 18 vjet as disa është vjet e nesër. kemi pa vinin. Domethënë kafja e parë që kum pi, që pa vin kafe, sa të shoh. Që pa dasht edhe mi Shumë toni e mirë. falenderim shumë të madh. Jeni Për më të aromën mirë. që ma jep, edhe mu në studio, po besa aroma prik tujt, po shkon edhe të shikus. Ja shkësu hareka. Hamet, faleminderit shumë. Faleminderit që e pjesë e jam. Zakonisht në kerri pi kafe. Po, se tu nis për ndej gjithë të e marrë një në kerë edhe. Gjithë vonë. Se s'dal ditën kështu nuk dal Për kafe. një ndonika për ta gjithë bonë. Jo. Ja, jo. Sa di Zvicrës. Po, tek dasmat përdo. E di që prej vendeve ku këndoni, shpesh herë ka ndodhur që më ju marrë dikush edhe ndasëm. Po, mora. Gjithmonë. Nëse s'na thirr dikush e konsiderojmë që është ndaj. Po, dështu. Jo për një Dështum. me po. Ndodhë, sidomos në sezon, të dashma tu mbajt veç vjen familja tjetër, të zënë vitën e ardhshëm. Atë, Ju po dhe në në përmbromje. atë moment edhe mbrëmje, po. Mbrëmjet, po. Reklama më e mirë jo në mbrëmjet. Se dashta me u konë kështu këto ditë e fundit si temë, qarkullim kështu, jo s'po paguhen, jo. Atin, nështë ta kanë mundësi ma shumë me na pagu, se dikush po kërkon që me ma të madhë, po e u tjetër e tjerë e tjerë. Mendoj që pavarësisht asaj pjesës a duhet as duhet, nështë ta duhet me na pagu ma shumë, nështë ta është mjaftueshëm, duhet me pa pak me kandin pozitiv, që është si reklam. Pa. Na nëse këshim investu në qatë pjesë, ishtë dash me i hargju që ato të holla për me investu, kështu që edhe po bëjmë reklam, po fitojmë pak përvoj, vokalis po pushan, edhe po mendoj që Edhe bakshish po marrë. Edhe Bakshish ma shumë e qitë. Ma mirë. se sot deklarim. Apel. është përgjithsi dasma, Donik? Po. Unë e kom shumë të rëndësishme me konë me dikon, kështu kam edhe dasma që vetë, po zakonisht kur t'jo me një këngëtar mashkull është shumë ma letë. Me ndritje nëse di s'na ka ra, me flamurin bagi gjatë që disa vjetë jemi bashkë në sezon, edhe jashtë sezonës, kështu po mendoj gjatë vitit, shumë jom rehat. Kom edhe kolegë tjerë që kom punu me ta dhe vazhdoj me punu, po kohës fundi me flamurin, shumë jom rehat. S'kom as pak stres, e ka ky pjesën e fillimit, e ka mandej unë pjesën atin, është shumë e rëndësishme ajo pjesë. Kur je 2 vetë, shumë ma mirë, ma letë.
Po. Qysh nuk shkon ma dert, apo mlezone, a nuk jo mira, i ftofna, e ki dikush me të zavendësu. Se në sezon ti nuk mund me gjetë edhe kon me gjetë. Krejt në zonë t'janë. Pa. Drejt? Darsma përgjithësi ka shumë. Sidomos darsmat e para ato në korrik kur ja fillojnë kam ma shumë stres. Po tani diqysh ja marrë dorën edhe Bo të rafsh. në hekët ajo. Se kështu kam qef me shushë sen. Perfekt, edhe më jangu qefet qiftit. Bile shoj 2-3 herë ves, edina, jeni në regula, pju pëlqena, ka diçka gabim. Po në regullë të shu. Kemi madhë është darsma. Si vjetë ka qenë sezona shumë e mirë, për mu për flasë. Shala veç e s'gatë zonë. Nuk në arsyeton neve kur gjë tjetër, veç vdekja. Kish vdek gëngtari dhe s'po vjen. S'po vjen Se darsma i ka thirë 400 veta. Nuk ka. Duhet shumë rujt, shumë me pas, përgjithësi shumë obligim. Po më interesën tek ju tret. Puna juj, jashtë ta krejt kësajna. Jashtë ta krejt kësajna, e ndriti për rrullën e fundit ka bo projekt. A keni në furë në i send? Në i projekt, dhe më tonë, në i kong, në i send, për shkak që fund viti zakonisht priten, dhe më tonë, edhe kongët edhe bashkëpunimet. Unë e kom furë një motë, po Se ke shu alo. po pjekët kërqish. Ju ka prish ki ringëll. E të grejaqët të bojnë. E labën e kim do këtë, a? Po, normal, po një duhet. Kur? Kemi folë qysh vjetë, për në 10 orë dikon, ju më konë restorant ati ku më këndu. Edhe publikisht të që dhe më tha një kongë me mu e ki dhurat për i meja. E kemi bisedu, po gjithë ja i në zontë, ja unë i në zontë, ja po e besojmë që para vitit të ri veç e krymë. Hajde, urojmë. Si më si ti ndrojmë grejaqë. Shumë lejnë një shpore 3, Mas lejati. edhe të përdorë se ma të mirë dolin. Okej, Shporetët. kri. Dani? Jo, diçka labë s'ka. Shto ka fjallë me bo diçka në i balat, bukur besoj që kish shku, po njëherë nuk ka kur gjë konkrete. Kom bisedu me disa muzician që kanë studio sene, të shohem, cila më flenë ma shumë, me bo diçka. Ju ka marrë malli me konë pjesë e koncerteve? Po, kom shku shumë dhe kom performu shumë koncerte, nuk është që në është ta shumë malli më ka marrë, edhin, po, ato koncertet e kanë kretë, është shumë dallim i madh me këto që performancat që i kemi. Pa dasht me nivelizu, po koncerti është diçka tjetër. Kur jemi tek koncertet, po vim, në më thonë, ka fund viti, dhe më thonë, Po. veç kur jemi bashkë në këtu me datën 25 Adelina Ismaili, veç e ka koncertin e vetë, dhe më thonë, pikrisht në AMC Hall, edhe di që është hera e parë që Adelina ka një koncert këgja gjigant, po vim Alban Skenderajt, jo 4 natë, po më thanë që u shtu edhe nata e 5, më duket, një 5 natë që në fakt ju në shqit biletat, pastaj po vjen dëgjova Dafina Zëqiri është tu përgadit, dhe më thonë, për koncertin. Që shpo ishte një tash këto, ku faktikisht, dhe më thonë, këta kanë qenë pjesë të klubave, pjesë të diskotekave, këtë komplet tash kanë jonë këtu, këtë komplet pjesë të koncerteve. Ma e mirë kjo është? Shumë bëmbohat shefi që ka i që kënë trend, duket yllë limone ka. Jehona Sopi e para ka qenë. Jehona Sopi e koncerti parë, është Jehona Sopi, mas Jehona Sopi të ka bo në qendër qytetit, ka qenë koncerti që u bo për pavarësin diqen e shlerimit, ku ka zisa artist edhe Yll Limani ke performoj atë, pastaj dhe më thonë vjen Ylli, Albani, Elvana atje, dhe më thonë këtë komplet janë nisën. Kërë që po Jehona Nuk më pëlqen se po vlerësohet muzika live. Adelina tha që më s'me se abden dhe më thonë, Vesa Luma. Po shumë po dojnë, shumë i. Sinan Vasalio e ka pas një ma të vogël në këtë një. Po, Sinani e ka pas në Klana. Vlerësoj njerëz muzikën live, se thash një koke shumë trend me DJ, me qështu, thash me të vlan shpe. Po është mirë, të këngëtarët që janë me një bagazh shumë të madhë, mi panë kësi koncerte. Ose se që tash kanë fillu edhe këta tjertë, ndo lokalat vogla, atë për shembull një këngëtar që kënon që 40 vjetë karrierë, me pa dyqysh me 50 vetë, 70 vetë publik, dhimën, a vedin. E kështu vazhdo të jatë tonë në koncerteve, ndejet lena neve, i vazhdojmë. Damuri po thot që, në më thonë, ku knojna na, po vinë edhe me emra shumë. Po, me bagazh. Karrierë 40 vjeçare. Që na këngët e timve me këngët e atimve
Gjysën e mbramje se krymë. Qëta që s'pona një mojnë, ljap. E vëden, e po vinë në marrë dhe qatë tropë. Edhe qatë, Në qatë sore kom. po na kanë hinë hise. Ani na këtim. Po du kështu, te kush prej këtëne, jo, lejni muzikën popullore, lejni ata të cilët fakte ju edhe ju këndoni, po du të ju përgjithësi dhe më tonë, me të kush në koncert kujna kishit pas që e me shku. Haru me dhe Armend Regjepagiqin e. Po, do shta me përmend Po, edhe Armendi dhe Edhe ajmë pëlqen shumë. Edhe Hylli, do më thonë qëta, po s'po kom koha dhe në bashkë, kër e kanë koncertin, s'po muna me rezervu për arsye se po kam na imramja dhe qëta. Po qëllojnë dit. Ku këshim pas qef më shku? Po. Kosovës po mendon. Po. Se Armendi më kam e shumë merak, më kaftu, dhe më kam e tepër merak. Në shta e bënë dhe një. Si djetë, Armendit kur si djetë? Po, Unë të dzeni. Të dzeni, po. Si S'ke le fjalla për muzikë popullore. Jo të muzika popullore, mos me dafe. Dzeni të kalzoj të... Cili dzem, Te cili zem? Për ta grim të kalzoj. S'po ditë, Alban Skendera i kështë në shku me qef. Okej. aja ti një konë, knoja një konë. Edhe qa ke diçka, Atosën që e brejnë. qa ke një batut diçka të juve, ma kalzove me fillim diçka një Cili? batut na A tregove? ka në fakultet, kër e Po. ka registru dikush. Po. Në AB, edhe kanë vetë cilin drejtim, i registru për Fush Kosovë. Ajo është ka Fush Kosovë, cilin drejtim për Fush Kosovë. super, edhe ti apo që drejtim. Po, po. Edhe ti drejtime për Kosovës për tje. Kosovë. Ja muri është loqë ki. Knatësi pata që ju pata që Vajnë treve në studion e Faleminderit. emisionit një kafe mlabin. Uroj që jo vetëm me kaq, po takohemi edhe hera tjera. Thjerna për ljap. Po, ju një presë të më thonë që treve me qenë edhe pjesë e jam, kështu që po e thëmë për herën e parë tani këto momente që me datën 9, ju presë në 25 vjetorin në labit. Me shumë knaqësi, edhe 25 tjera, ose sa ki qefte me shëndet, më po sukses edhe këtë mirat. Shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit treve, në drejtë bënu gati me lumin, e di që është pjesa jote dhe kanga. Cilin dhe më nakë lutesh? Kur u ktheva prej Kurbetit, Okej, unë mi ta falja përshëndesën një zemër për këtë ata që Gërbeqarë, i kom përshëndetje. shumë të gërbeqarë që na shikojnë në studion e emisionit Një Kafe Mlabin. Kështu që e di që pjesa e kongve, lumi po qëndron gjatë gjithë kohës, po tavlanti po hynë ko pas kohë, po hynë e po del, po hynë e po del, po hynë e po del. Kështu që jemi bashkë me Një Kafe Mlabin, quf t'i shkot e lumi, edhe unë pitëm shikuzve që me njerë e basi në dritit, shkojmë me blokun e marketingut edhe me njerë pas marketingut jemi prap bashkë tek emisionin Një Kafe Mlabin, sepse jemi me Djelza Kulgecin. Uroj një natë bukur edhe të veçantë ta keni edhe jo në shtëpite juaja, ashtu që shëpatem edhe na sonte. Kuru ktheva, o prej Kurbetit, bashën time shkova ta takoj. Më tha nana e sa i djaloj shkrete, ajo nesër tjetër fis po shkoj. T'kujtja krushit, po te po jata, vashën time që po vine ma. Qenë kanë shokut tjetës që pata, për të cilin do të janë zjarë. Nuse zua ta takoj, kam frikë lotët më trathoj, dhe androj në përqafim, so duro shpirti, di që flako shpirti. Kush e mban në dorë bajrakun, zemrës mia, helmoj qakun, trathoj vasha e shokun tim, smeti tjetër, veç rakia, miku im. Unë ta fala ty një puthje, ti ma fale dashuri,
E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë ta fal aty një puthje, ti ma fale dashurin. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Aje! Na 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 na, ja na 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 na. Më shiko një herë, e dashur në sy, zemrën se q'ma mbushe moj vajz, plot me dashuri. Sa të deshta ty, jo as vetë se di, ty të presionatë moj vajz, o me lot në sy. Shkojnë! Unë ta fal aty një puthje, ti ma fale dashurin. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë ta fal aty një puthje, ti ma fale dashurin. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit Lumë Taulan, faleminderit shumë s'nalan telefonat me vallëzu. Provum po edhe na me këta telefonat dhe shumë. Këta telefonat jom pengesë gjithë shkapit. Për krejt, shumë e vërtet. Unë thash që me fillim të misionit është kënaqësi që sonte do të kem pjesë e misionit Një Kafe Vllapin Djep. Është kënaqësi gjithmonë me qenë këto afërti edhe atin që më ramen. Në misionin e fundit kur kom qenë me ty kështu, para disa viteve, prap kom qenë qështu bardhe veshne. Që ti zemrën e bardhe ki gjithmonë. Po. E kështu që ajo të simbolizon, dhe më tonë. Ajo është mbi gjitha parim kryesor, sepse zemrën e bardhe ki edhe kështu, njëtën e përditshme. Djes është kënaqësi që jemi bashkë, aq më tepër sonte që do të ndajmë disa prej momenteve dhe disa prej kujtimeve tuaja ndoshta edhe të bukura, por në anën tjetër edhe do të flasim përgjithësi për datën 25, ku faktikisht është ballo tradicionale që është bërë ballo shqiptare, e cila po na mbledh me një vend edhe një farë mënyre po i kujtojmë edhe po i prekim më afër traditat tona, vallet tona të mispilta, por edhe muzikën tonë popullore. E vërtet. Tash ballo është bo edhe pjesë e kulturës, dhe me thonë traditat shqiptare. Kështu që me fillim, unë për filloj kështu, këto e kemi nga ekipa jonë, një dhurat për ty, është simbolike, dhurat modeste, por edhe lexon edhe mbranda, dhe me thonë qa përshkurun. Jiftoj në ballon shqiptare. Po, është lloj ftese. O djellz, nuk e ki idin qëre. Apo, po m'vjen mirë. Ma ki këtë pisi para 25 vjetëve valtar unë e di që ti kishin, në fakt, haloje valtar shumë i mirë, për që ata e fillun valzimin shumë, kishin mujtë me bu një valzim shumë të mirë, po dhone me këto toake, me telefona ndorë, na u prish pak, po për ndryshe po të rënë te për mirë. Po, te për mirë. E kom vendos mirë se... Perfekt, edhe o të knajt, i kemi marrë me qëllim pak ma të mdhaja, që mujtë edhe gratë edhe burat mi vendos, edhe mu vendos në pozitat të ndryshme. Se zdjat kujtot në revin time të parë, në 2001-ën, unë pa ta fillu për herë të parë plisat me i dekoru, që me i bo dhe kështu si me gajtona, me shumë sene. Me doruza, me një farë. Edhe kjo normal, kjo është veç mos simbol i ballës shqiptare. Shamia kuqe, që ka një domethënie. Shamia e kuqe e bukura, shami është e cila në fakt që amrenda asaj nate, kështu që të krynë punë për valzim, sidomos. Mund është edhe me ljohë si dekor në setrat e tua që
të dizajne, kur hina pak ma heret jom nalë të i shiku, i kështë fenomenal. Qëre, une sa me bukur edhe sa po mblidhet, për shkak që une tash që ku po du me vendos, po vendosit gjithë mbrapa teje, mbrapa teje për shkak se pishën e kuqe kompianijës, edhe kuqe është pisha. Shumë mirë. E tash ti logaritë dhe me thonë edhe kjo sa shkon dhe me thonë pjesë e pishës. Edhe pishën e akomnis ka del gradualisht, ka del, po e dekoroj. Qëre, Krit pisha është e dekorume me pjonga. Po, edhe ta marki para prim festave të 28 nëntore. Kështu që? Te për bukur. A përshebre që do me thonë njeri kura kështu... Edhe fjongën, që për neve mashkuj duhet pa tjetër me qenë edhe me fjongë. Kreativitet, ja. Me qenë edhe me fjongë duhet. Gjithë kishe kreativ, kështu që shumë bukur po duket. Faleminderit, djelës. Sa i Ramir po i vjen kafës. Po. Kështu që po e shijojmë. Po e shijojmë bashkë kafen edhe e pavinit, ku në anën tjetër po flasim për atë punën tënde me vite që është bërë tradicionale. Djelës, fillimi ka qenë shumë i vështirë, sot balloja e ka marrë vetën, e ka marrë falë angazhimit tënë. Po ecë vetë. Po ecë vetë. Falë angazhimit tënë, falë meritave tuja, por edhe ndoshta falë atyre bashkëpunëtorëve që të kanë besu prej ditës parë, që të kanë qëndru edhe vazhdojnë me të qëndru. Tashti unë jo rastisht të përmenda anejen këtë rast, po e përmendi Pavinin e Prishtina Tiketin, sepse mbështetësit kryesor edhe të balës janë ata cilët pak në mbështetin. Shumë e vërtet, normal që projektet mdoja gjithmonë lypin mbështetës. Unë edhe zakonisht kur nuk i thëmë sponsor, i thëmë mbështetës apo miqës të balës gjithmonë them, sepse është diçka një rrugtimi përbashkë që e zhvillojmë një projekt, një ide të bukur. Po them, mu shumë vjen mirë që sot balla në 10 vjetorin ka arrit mirë ngjall ato vlerat e traditës sonë. Tash po shohim edhe tek trit, ka fillu mu rikthy këto detajet e veshjes kombëtare, nuk janë më që nuk janë in. Kanë fillu mi kombinu, po e shohim edhe në për klipe, edhe në për tapetet kuqe që po i përdorin këto veshje tona kombëtare. Po që kam pëlqej, kur isha në ambasadë të Shqipërisë, të ambasadorin pëlqej shumë që tha këshamia e kuqe në formë të ftesës, e kemi marrë si ide dhe disa darës ma tjera, dhe më pëlqej shumë adin që, të me thonë, ballë shqiptare është një farloj jep njerëzve thjesht ide për me bo diçka tjetër, edhe ftesat, edhe ndukje, po shohim po thamë shumë qka, edhe në klipe i kemi pa veshjen tonë që është rikthy veshjen kombëtare në për shumë klipe. Po dhe muzika ka fillu më bo një farmiksi mirë asaj modernës, tu e rinjallat muzikën e vjetër, popullore, normal të mirë fillë. Sa e nostalgjike ti për atë muzikën e vjetër? Mu më pëlqen shumë. Se zakonisht e di që ke qenë pjesë e muzikës, e pjesë e industrisë, muzikore gjithë shkapet, po sa e istare asajna? Kom qenë në për projektet ndryshme, si fmi kom këndu, po kështu kur nuk e marrë me muzikë me thonë me këndu. Në projekte edhe bashkë kur i kemi kriju organizime, po. Kom dalë në skenë dhe kom këndu dhe kom haru kur kom këndu, edhe pse Asimi, që ta është Asimi miku jemi, se li gjithmonë e kam aty mballo, diçka të këndu, filloj tha, hej, sa mirë pe këndon ti këtë kangë popullore, s'ma ka marrë me që ti kënon kaq mirë popullore. Ta e kënon lani kështu, thash, Asim, kjo ke vishë kështu, lutëm, adin. Për shembull, vitin e parë mballo shqiptari i kom pas Skofjarët me Miranda Hashanin. Edhe Skofjarët sari dëgjej mu më kthen në fëmiri. Vërtet me pat ndjenjen shumë të bukur, një nostalgji shumë e bukur, kështu që krejt kjo, muzika, gjë që lidhet me traditën tonë, mu më krijon një emocion të veçantë, sepse vërtet çdo gjë që ka të bëjë me traditën tonë të bukur shqiptare e dashuraj, po them kështu e dashuraj. Jekun idhtare gjithmonë, idhtare e këtëve, plisit e gjubletës, veshjeve kombëtare, veshjeve tradicionale, shumë interesant se gjdo paraqitje e jotja, edhe skenike, edhe televizive, ka pas një element dhe me thonë të kombëtares tonë. Është e vërtet se për para, dhe me thonë vitin 2001-2002, në do farë organizime që unë bajshin atë ko, ta shumica dhe këngëtarëve të kangës popullore fillun mës me vesh ma shumica, jo gjitha, por një pjesë e madhe fillun edhe une me një ven në Gjakove, pa ata që është një fustan me detajet kombëtare,
pata me marrë një çmim, edhe dim kujtohet si sot kur thaj moderatori, tha Djelza e ka kthy, e kemi bo një farë kështu, një farë ndrimi, këngëtarët e do të thotë muzikës popullore, jo vesh moderne, ndërsa Djelza o vesh me veshje kombëtare. Nuk e dim pëlqen, sa i përket xhubletës, më me thonë që kom qenë ndër të parat e atymve që gjithmonë e kom prek, kom tregu me krenari që është veshja më e vjetër shqiptare, veshja më e vjetër në botë, edhe shumë jam frigu për UNESCO se kur e morën lautën shumë, kur e morën do të tjerët, shumë jam frigu që mos më na marrin edhe xhubletën, po fal Zotit para 2 vite tash mbrohet. Po. Edhe xhubleta është vërtet, është një ndër veshjet për mi daton që 4000, ku me ditë sa vite, do të thotë është veshja më e vjetër në botë. Djelza, a duhet me pas kujdes qyshe e vesh, qyshe e prezenton, qyshe e paraqet, se për shkak se po shohim gjithçka. Pa tjetër se e banalizon veshjen, i sheh ka njerë do kombinime që vërtet nuk shkon fare me ato. Unë e kuptoj njerë që nështë ta dojnë tash me boat gërshëtimin mes modernës dhe kësaj, po shumë do me thonë se tash po them, si ti tash plisin e ki vënu, edhe me vesh me një par shorcet farmerkës, diçka me që shumë i shpi. Veç përgjësia dhe me thonë me bo pytje, tash ma se kom kokë, ma ndrej krejt konceptin e pytjeve ndërsta që i pata. Ama nuk shkam, për shembull kom pa të shumë të reja artiste që nështë e kanë kombinu veshjen kombëtare me diçka shumë e zhveshur. Nuk u do ke bukur, shumë thjesht. Adhe mu për veti, për shijen time, nuk mu ka do e bukur. Diri sa të kalojmë të këty, po du pak me të këthy ndër vite dër këto, po du prap mundal të kjo balloja ku jemi, për shkak që në duhet. Djelz, ke mbështec, i ke njerëz, do me thonë që i ki pas prej fillimit edhe sa dhe kësaj dite? Do me thonë duhet pa tjetër mi përmend që një pjesë të madhe, po... Dilos një zemër, pjaqë. Po, pa tjetër, a me nuk që përdojnë me ndërprejë, jo, unë Dilos është Dilaveri. Dilaveri kryezim që kështu që... Dilaveri, veç sa tani jemi të komuniku, profesorin, është një ndër persona që vërtet unë edhe si fmi, kom qenë pjese do të të ansamblit të Dilaver Kryeziot. Kom qenë shumë e vogël në atë kote, aje sala bërë amizit e din. Edhe është, me thënë, njeri që matë shumë ti i besaj sa i përket kostumografisë. Kom su shumë gaj sa i përket historisë, sepse gjdo veshje do të thotë kombëtare të edhen, ka qatë shumë me qindra, po se cila të regon një histori, se cila e ka pse kjo vënohet kështu, pse është kjo e këti materiali, pse do të thotë a i din qaq bukur me i spjegu, që dila përveç që është profi, po e thema ashtu për veshjen, ajo është edhe një ndër koreograf më të mirë që e kemi. Edhe këtë pjesën më të madhe, me thënë, artistike, Dilaverit ja besoj, edhe gjithmonë kur ullemi, qka po bëjmë si vjetë, po me dhonë aty këtu na ide, po që ai vërtet e bën punën e mrekullueshme. Do thotë, çdo gjë që ka rreth koreografisë, veshjeve, ja besoj. Po ndina pak me faj sonte. Pse? Pse ndoshta është dashme me ftu edhe me ftu. Është u kthy pe Shqipërisë, nuk ish mujt, sa është në Tiranë. I kom thonë, që është në Shqipëri. Se kisha pas qef, domethënë me pas edhe këto. Djelz, prapë për këthena dhe me tonë aty me njerëzve, dhe me tonë, si që është Dilaveri, e kje edhe pjesën tjetër. E ka masimin që gjdo vetë ka këndu, Asim Gashi, është Alketa, mi keshja i me mirë, Alketa Gashi Fazliu, që moderimin e ka, dhe të unë vetëm ja japi pikat e skenarit, cilat i pregadis, pas taj shumë gjanat, e din në balon ndodhen edhe spontane. Ajo është perfekte për këto gjanat spontane. Dhe të qka folja tash për Dilaverin, në atë pjesën e moderimit, prezentimit, e kam me Alketën. Do tëtë jam komplet e sigurt. Te pjesa muzikës, Asimi vërtet i këndon gjitha këngët, edhe ato t'jugot, edhe i këndon gjitha këngë shumë bukur, edhe baladat, po edhe këto ritmike që janë ashtu popullore. Është vërtet, them, këngëtar super i talentum, po e ka dhe një za shumë melankolik, unë i them ashtu që din me bo atmosferë. Thjesht me kallë vendin. Prapë si vjetë është në Klan Arena? Në Klan Arena, për shkak disa koreografive, prapë kemi mendu në Klan Arena, edhe me tonë drejt fillun, tash, do më thonë është viti 10, fillun pak ato fotografit në për hotele, këto të bom pak monotone. Klan Arena është vërtet vend
perfekt për organizime tila. Qëka është interesant që unë shpesh miqtë e mi i kom qunë Klan Arena, kër më kam pyet për ide, ku me organizu, qysh me organizu, gjithmonë i kom orientu ka Klan Arena, por që ballon gjithmonë e kom bënë për hotele të ndryshme. Por që vjetë vërtet ka qenë fenomenale edhe gjirimet edhe fotografit ka ndalë shumë bukur. Po edhe zërimi i muzikës ka qenë komplet ndryshe. Ka qenë, nuk e di, njerëzë kanë ndjenë ndryshe. Unë e po bazona dhe në fjallë të njerëzë, do të atmosfera ka qenë më e mirë, më e këndshme. Mbështetje sa dushke për njerëzve? Po, i kam gjithmonë që ata meqë të një të cilët i mbështesen, nuk deshta me përmend thash më se kiti. Jo, pa pikë probleme, se unë thash, derisa ne varëm krejt për bugjetit, për sponsorave. është thjesht Tallkallajin e kam gjithmonë si Mik Ballës, She Wine gjithmonë është prezent, i kam edhe meq, vërtet meq, i kam shok gjithë, që bashkëpunojmë edhe për gjana tjera. Si vjetë me gjanat brumave, këto e kemi bagolinën, që vërtet është këto e lezeqme, langjet natural, që i kemi shumica në prodhime vendore, mësë me thonë gati gjitha, edhe djathin rrugova. Kështu që pak ta, normal që dihet që ballo nuk ka bileta në shitje, po është vetëm e ftesa, edhe kostoja për 300 e sa musafir nuk është e vogël, tu marë parasysh që gjitha këto janë papages, e kemi pasaj edhe gekosin me pije tjera luksoze, që janë gjitha papages. Thjeshtë kom dasht me ruj traditën, sepse shqiptari kur të fton musafir, dihet që musafiri e ka gjithë. E ka derën qelë edhe e ka gjitha. A ki pa gjithmonë nga kanë mësu dhe nga kanë thonë, kur të hinte të këshpia, pa dreka, pa dark, më selë shokë. Po, edhe e ki pa ashtu, ama e kina, që kjo është diçka e bukur të na, që menej paka shumë ka fillu me humbë, unë halja komet, po thëmë, pre atynve tipave që të bone kështu, më s'falni se jena direkt. Jam ende për atëve tipave që më pëlqen miftu shoqnin në shpe, edhe mu knaqën në shpe. Dhe të po me dalë në i herë, po njerë që i kam ato afer me që kër e du një farë ngrotësia atmosferë, i ftoj në shpe. Edhe më pëlqen që e ndjenë. Djelë, po du tash për lëjën ballon, e di që ka me pas një atmosferë, ka me shku si zakonisht. Edhe ti gjithmonë banë atmosferë, gjithmonë të vetë. Mundona. Nështë edhe që knaqë është për qatë asë. Po, e shia i din pikën e fundit. Është e bukur asë të pëtakosh me njerë, pëtakosh me kolegë, edhe është diçka që po ndodhë njerë vetë, nuk është që është e vetë mja ngjarje që e mbledh njerëz dhe e shpalos apo e rikujton traditën tonë, vërtet që e kemi të bukur. Unë po folje për atë pjesën e bukur, tash kemi aty këto dhe gjana që nuk na kam pëlqyer. Sa bukur se kur po takojmë pitëm njëri tjetër, bilim u sa bukur po doker. Bilim çatë. Barem çatë. Edhe bile ti që e di që çdo herë je angazhuar me kështu dhe aty vjen për një më kënaq. Unë e di se sa e rëndësishme është me pas mbështetjen edhe të anën tjetër, mbështetjen tënde, mbështetjen e familjes. E ki pas gjithmonë të vllaznive, vazhdo me pas të fisit, nanës, komplet domethënë të familjes. E bukur është kur në fakt i ke shtyll për çdo sukses dhe për çdo. Unë e them pa familje, pa mbështetje të familjes, qoftë edhe me një fjalë të mirë, nuk ka kur gjë. Unë edhe jam shumë e lidhur me familjen edhe e kam shumë të rëndësishme këtë pjesë. Prape bëj ato që ka duon, por e kam me rëndësi se nështë e mësu kështu prej feminizmi, po asë mbrapa. Po them qoftë me një fjallë të vogël. Pa. Djelë, është shumë interesant, se po të flasim sot edhe me ty, edhe kur jemi me shikuesit e di, se shumica prej vajzave, shumica prej nanave, shumica prej grave, që na shikojnë të kjo djelë që kur njetën e vetë nuk ndryshoj, aje djelë dhe njejtë ambeti që... Apo thuas, apo ma bëni qef. Jo, qka është, më thonë? Faleminderit në komplimente. Unë jam për atyve tipave që nuk i frigojnë plakjes. Kërkush nuk ka qef në plak. Pa. Kërkush. Por unë e mirë pres plakjen, vetëm t'jemi me shëndet. Ndoshta që pranë me prej kur e një vetën e kam një person super të fort, një grua shumë të fort, e ajo është nana ime, edhe më rritë me atë mendimin që po, çdo kush don mu dogë bukur, por realiteti është kë. Ndoshta dhe kjo është ajo që ndikon çështja psiqike, është shumë e rëndësishme. Unë normal që më pëlqen mu dogë bukur, por nuk e kam prioritet. Unë të labi, sot kom marrë për me respektu labin, jëm vesh elegant, dhe tëtë për me respektu emisionin tëndë ty. Por që
Në anën tjetër, më pëlqen ma shumë ajo që çfarë kena me biseduon e te. Dhe thonë, pamja, po se po është sekundare në këtë rast. Kështu që po them, faleminderit, por unë isha të vetja ndryshimet, por që absolutisht nuk më pengojnë. Po, pse u lidha dhe me të kjo? U lidha se unë të kam mikesht të marë, shumë vite. Thuja edhe fillimet e mija, fillimet e tuja kanë qenë të përbashkëta. Edhe gjithë ki qenë punëtor, dhe i shumë i vogël, po them këto shumë i ri, ki qenë shumë punëtor, djallë, tepër ambicioz, edhe kur nuk jenë dallë. Faleminderit. Po, këtu do ashta mundal të këty, për shkak që andodhë që ushqimi i shëndetshëm, pse? Apo më nënë për të pamja. Po, pse për e thamë? Lakëmi të kom marë, edhe lakëmi të marë, që shërit Helenën te. Shpeshere je dhe më thonë rjetër sociale. Unë të kom snap, dhe më thonë ti snap qëtë, që shë bënë sendet healthy, që shë bënë sendet të shnetshme, që shë prej kus shkafit, nëzirë, bëni ushqim, bëni specialitet, për mi a jep, dhe më thonë, vajzës. Ta dhe më thonë, të kom vlerësu gjithmonë, për që ta se pa marë parasysh, dukja televizive, gjithë shkafi, ama familja në shpi, dhe më thonë, je kujdes për jashtë. Është prioritet. Unë e thash, unë shumë besojnë atë në qëfar fryme e rritë. Edhe për mu Helena është prioritet, edhe emisionit shumë konvenoj, kur bisedum, edhe pëse unë i kësharë për ty të eden edhe 6 mëngjesit, si jemi meq shumë të mirë, edhe gjithmonë kemi kujtime, edhe pëse nuk përna bjen shpesh me u taku, po ljabin e kam ashto në rrethin tem e kam njeri favorit, për shumë arsye. Jo për sukseset e tua, se njerës të njohin vetëm si të sukses, shumë i na të full për atë pjesën jashtë kamerave, për ato që je njeri. Do të të mirë është njeri mi ditë këto jashtë kamera, po në prapë thamë, jemi një popull i vogël që njeri kur dënë me ditë realitetin për dikë, mundet me ditë. Dikush që nuk dënë me ditë, thjesht ndoshta njetë më mirë që mës me ditë realitetin e tjerve. Po unë mundona të paktën me ingjana në sem, e kam model, ajo gjithmonë njëtën kohë dhe ka punu, edhe gjithmonë nuk kanë mungu drekat, 2 dreka gjithmonë, se unë si fmi kom qenë pak e komplikume në ushqim. Tash nëse nëna em ka mujtë me bo me 3 fëmi, qka ka mund që nuk me bo. Helena për mua prioritet. Unë e zgjohem shumë herët, tash edhe mja bo me ngjesin, pasi që tash e në klasë të parë, ka fillu edhe mja bo me ngjesin fresh gjitha me ngjes. Edhe me marë në shkollë, se shpesh herë nuk dojnë me hangër e gjitha këto. Dukën gjanat vogla, për që njëtën kohë të marim pak energji, po e bëm për një person që e dënë ma shumë se vetën, edhe bëj me shumë knatësi. Ushqimi për mu lunë shumë rol të rëndësishëm, përveç asaj që cekim gjithmoni genetika, që është shumë e vërtet, po stili jetës, si e ta njeri stilin jetës, është definitivisht vulla për gjithë gjë. Qoftë gjumi, qoftë ushqimi, qoftë aktivitetet fizike, edhe gjitha këto munona mi bartë e Helena. Helena është shumë e vogël, për din me pregadi gjana shumë të mira në kuzhinë, normal, me mu se se lo vetë në kuzhinë, por që din me pregadi gjana. Kështu që komplimenti maj madhe njëtën tem është kur dikush e thot këta, dhe me thot si dëmës një person si ti, kur ta jep një kompliment, një bab shumë i mirë, kur thot jenon shumë i mirë, dhe thot s'ka kompliment ma të mirë. Pastaj një sen që kur ndështë nuk e kom diskutu me ty, po në fakt të kam marrë shembull gjithmonë, po e thonë publikisht kështu, sidomos të më thonë tek shumica e gjeneratave të ndryshme, që unë thëmë që Djelza është ajo që është, për shkak që Djelza Bilim Spaku e ka pas fatin që me pas një shpinë ullqin, edhe me shku tek pishat në orët të hershme në mëngjesit, me vrapu paradite, me vrapu mbrami, edhe me thonë gjatë gjithë kohës, me shku nëtë edhe tek plazha e grave, kështu që gjithmonë kam thonë, këqyrë një Djelzën, merë një shembull që ka është, dhe me thonë, me ditë me pas aktivitetet sidomos verore, cilat janë edhe ato. Edhe ajo ka lunë shumë rol, normal aktivitetet, dalja në natyrë, kur nuk jam nullqen shpesh dalë në natyrë këto, edhe me Helenën, edhe në hiking, edhe pse në këtë fundit pak kemi pauzu se përket hiking, por që vërtet e dashuroj bjeshkën, si dëmas atë pjesën e Rrugovës, e gjitha këto... Dashuria bjeshkëve të nëmuna nuk është të veç. Unë atë jam dashuru në Rrugovën, dhe të është vend që vërtet e du, dhe shumë shpesh më bjen me shku kështo sarë që ka mundësi.
por që po, lunë shumë rol të rëndësishëm ajo ajri pastër, unë e ri nullqen ka 2 muj, 3 muj ka njëherë, edhe menoj që ajo manë gjatë gjithë vitit, është shumë e vërtet. Edhe shumë besojnë që atë ajrë, jo vetëmon po krejt njerëz, që shkojnë nullqen do të të vërtet është me lem për gjithë shka. Unë shpesh edhe kom potencu, kom thonë që Ulqini nuk është veç me shku me kalu pushimet, që është shërusë dhe qka. Unë e kur shpej aty thëm jam edhe mbaj, se unë e inali edhe rjetet edhe krejtë, jam për një me kështu, përveç psikikisht edhe fizikisht krejtë jam kështu mbaj. Nese pension bonar nuk është gjithë shka që shijet në foto, adin ashtu të marë, jo, du të me ngajt në përzal, ka 2 muj dit me Helenën e krejtë, po krejtë kjo është knatësi, për shkak se e di që Helena është tu knaqë. Kështu që unë e knaqëna kur vjen mami jem, ato 3 javë, 4, se mjaftushe me maj edhe ma zarë, edhe atëher jam shumë e qetë se mëj pak mu ullë, se për ndryshe prej kur qona derin mrami jam aksion. E ndeti është shumë afshtirë me fmi. I njëjti është Sëllëfisi, është shumë i përkushtum ndaj edhe teje, ndaj edhe Helenës, por edhe ndaj familjes vetë, familjes tënde, kështu, është i respektueshëm. E vërtet. Fisi tash në Ulqin, normal, për shkak aktiviteteve që i ka nuk i bjen edhe shumë e najt, po mënej për ta shumë, se ma herët ai nuk ka najt kur që ka gjatë, bile thë ke ka njëherë, për para të më kishtu në dikush që ka me najt në deti 3-4 javë, kisha thonë jo se s'moj, po tash pi kalojnë shumë shpejt. Normal që aktivitetet fillojnë treninget e gjitha këto, por që një diçka shumë e mirë, unë jëm rritë me atë lidhshmërin me babin e kom pas shumë të madhe. Edhe jo mundu njëtën kohë dhe fisit mja thanë ato dhe mja përqu atë ndjenjën tem që e kom pas me babin së shumë e rëndësishme baba, raporti babës me vajzën. Vetë besimin me ndoj matë madhen, kuptot, pa e në shkallu në tem që tash e kom pas model, pa të vetë besimin maksimal që ma ka dhanë ka qenë raporti im me babin, edhe raporti me vlajzër normal. Edhe që e më pëlqen që Helena me fisin veç shie që e ka në atë raport, para do dite më tregoj, tham, e kam një simpati dhe arë ka dali, me më thonë vesh kisha din se ke fisi aty, edhe unë e thashe pse veç mu, dush më tregu dhe babit, adin, për simpatin. Adin, babi është njëtë, është shokjoti, du të me ditë, krejt, adin. Edhe u më isha që, normal, e 6 vjeti ka, por që qysh tash fillon ajo zhvillimi i gjitha këtynve gjanave? Apo të regon ty qika për simpatia? Se i kena një gjenerat. Qika vjen edhe më të regon me konë ka ullë bankësat. Ullë me këta, dhe të babi shumë i mirë. Po, qatë po. Shumë i mirë, kjo po mësën mirë. Po, na e kena tash atë fazën që Helena zakonisht vjen dhe thëtë, kur të martona anë, ka me të ardhë njerë, ka me të pyty, edhe më pja bëja i sigurt, ka me të pyt, a bën që kjo a nuk bën? Edhe unë e vitë shujtët, ti a më thu, bën a zbën? Në thash, po nuk e di, duna me pa djallin. Dhe në peqëtakit ka fillu me më pyt, dhe me më pregadit. Me të me veti, kur ti bën 14 vjetë, valla, me më pyt. Derisa na po flasim këtu, dhe më thonë pikrisht sonte që po gjerohet emisioni edhe pse transmetohet e djelin, po sot gjatë orëve të parat mëngjezit, i kom pas në atelier, edhe pikrisht të kjo studio emisionit, komplet klasën e roas. E pashëm fata, edhe dhurata ju kishe dhënë, nduke t'i pashë dhe dhurata, e pashë pak dhuratë vogël për ata, por edhe babalarve ka një... Sa mirë, kravata, po, ka një shumë kravatë. bukur. Po, interesant kje dhe më tënë pyqit edhe sa në kur erdhëm edhe tek emisioni këto që dikush për të më kish pa në emisione këto, edhe unë i pyti, e thëmë, qka keni dëshirë për më bo kur të rritëm? Po. Shumica e djemve ishim futbolista. Po, dhe më thonë, kur vim tek vajzat, një imaginat, jash zakonisht e bukur. Dikush kam qef mu bo nanë, edhe për kujdesin me pasin që ka nana ndaj meje. Dikush kish qef mu bo arkitekte, dikush inxinjere, dikush mjeke, dikush mësuse. Garamani. Shumë interesant, dhe më thonë, kur me fillim, dhe më thonë, me këtë moshë, dhe më thonë, ja nisim përcaktojnë edhe të thëjnë aktivitet. Vrendi qka këto dalimin mes djemve dhe qikave? Djem po dojnë diçka maljat, me bupore, futbol. Dhe me thonë, maljat. Qikat, ma... Djeld, e di që me ty nata shkon shumë shpejt edhe ecin minutat edhe sekundat, po jo, jenë dërtë parat edhe vlerësojnë, dhe më thonë edhe zotë e kësaj dite, për imazhin tënë. Cilin prej misëve e mbanë mente? Edhe që tu shbohu që kjo
edhe kjo nuk ka ndryshu, apo kjo hala është, dhe më thonë, në atë formën e vetë, apo nuk po e bëj përgjësi, mere përgjësi edhe të Shqipërisë. Për shkak se edhe që ki pas edhe me Shqipëri, dhe më thonë... A din si, te din që më përgjësi të jo vetëm të gratë, po dhe të burat apo të djemë, të qikat më përqen naturaliteti, dhe më përqen njerë që e dojnë vetën ashtu si janë. Normal pa dasht me u keq kuptu, normal një njeri që ka ndonjë defekt, gjithmonë e kom cekë mjekët për ato janë, edhe për ato janë bodhe operacionet plastike, por gjithmonë, sidomos saj përket temës që po e flasim, mes apo mister, maneken apo modele, ka shumë, na njihemi si popull i bukur. Pa dasht me t'inglu populli jonë është ma i bukri, ma i miri, po vërtet mendoj që jemi popull shumë i bukur. Nuk e thëmë veçon, po e thojnë edhe t'hujt kur vinë. Tash në kohët fundit kemi fillu me ikë atymve sepse po ngjasojmë këtë diçka tjetër. Pikërisht se kemi ikë asaj natyralës, po flasë për fytyra publike edhe për misa, edhe po ngjasojmë jo si shqiptare. Po ngjasojmë komplet diçka tjetër. Nuk po përmeni nacionalitete, por po ngjasojmë, nuk po dukemi më si shqiptare. Si kimi si Rihanna, si... Po, si kimi si Rihanna, ma shumë si kimi, po mendoj. Qysh është e thanja dhe më pëlqen shumë në këtë botë me shumë Kim Kardashian, më pëlqen me qenë Lady Di, edhe më pëlqen shumë kjo thanja, edhe pse Kim Kardashian ka bo milionat edhe është këtë tjetër kategori prej asaj që po i marrë ta shembull. Po ka shumë mise që po them, tash me cikna i emër, kam shumë emra në kokë, por nështë nuk e kisha cikë se e di që, nuk po them që prejka dikush, por janë ato vajza që kanë bet, ato gra, në të kaluarën edhe sot kur ishe janë të njëjta, dhe tëtë nuk e kanë prejkë asgjë nga vetja vete. Nga vetja vete. Po më pëlqen kjo fjali, nga vetja vete. Po e mirë, po dhe, nga vetja vete. Nga fiziko. Djellë, e di që ki shumë kontakte, ki shumë njerës që në fakt rinë me ta, komunikon me ta, ndërshta edhe pin kafe shpeshere me ta. Kush është njeri që faktikisht nuk e priton për me e thirë, edhe ndërshta, edhe në gjysë natës mësë me konë mirë edhe tu shpo e thiri se... Unë janë gjysë natës, a? Po ti qëta është gati të flajt. Po thëmë, e gjithë të po thëmë. Gati qëta është të flajt. Zakonisht më thirin mu. Ku me ditë sa keq mu konë ljabë, ti mje pak barem, që unë nuk e thiri kërkan. Ndoke që nështë ta përshkak se krejtë rrethin që e kam gjithmonë unë ju kom gjinda të nëve, edhe thamë nuk pi maltretoj hetë se e di që prapë kom u këthy të vetja. Kështu që nuk është që e thiri dikan, e te kaloj vetë. Na e cekëm edhe ma heret ajo qështja anës psiqike lunë shumë rol në qëfar do. Lunë rol edhe në plakjen e shpejt apo në plakjen e ngadal. Lunë rol edhe në energji, lunë rol në disponim në gjithë shka. Kështu që kur njeri beson veti që unë jam e fort edhe në mëj me te kalu gjithë shka, unë e besoj vërtetën këtë, edhe dhimbjet i te i kaloj, po foli edhe dhimbjet fizike kur i te i kaloj ashtu pa marrë medikamente, kështu që nuk e thras aske, po shpesh herë ndodhë me më thirë edhe nuk pritoj, se unë shpesh them njerit me ju gjindë në kohë të randa, është diçka shumë fisnike, edhe fare nuk pritoj me zgjatë mohabetin për njerë që ka nevoj. Bile ka kohën e fundit, kom pas një person që më ka thirë natën edhe vërtet më kështu, edhe unë e kam gjithmonë silent, po e pash ditën për fatë saj, edhe nështë atë një 3 orë kom folë që fisi ma boni qysh s'po pritojnë. Dhe tëtë ka pas në gjarje tila që nuk pritoj, thjeshtë mjafton ka njerë dikon me dëgju. Po ne nuk mëj vish me dëgju, unë kutë edhe diçka me folë. Dita është pyetja që ta bojnë njerëzit gjithmonë, po e du, për fond. Zakonisht është kjo njerë që nuk më njohin, kryesisht është për dukje. Ta shtu e marë parasysh sa vjeti kam, gjithmonë shkon a ki bo diçka, gjithmonë o kjo pyetja, edhe pse vrehe që kur njetë, kur gjone as thaj njetë temë s'kom vënu, as flak s'kom bjellë kur, sëtë këtë greme kom bo thash pak ma shumë se zakonisht që e bëj, ma ka bo vajza vlad, thjesht për emision, se edhe është pak festiv, si jemi të i paraprik të mve festave, zakonisht të kjo pytja, a ki bo diqka?
Kjo, edhe gjithmonë ju them, kjo është pak e mundimshme në shta mi nejt vetit gati, po nëse si rrim vetit gati, kujt kimi nejt. Djelz, pyetja e fundit, çu po ndihesh sot kur përshe Lorindën? Lorindën, Eriolen, kur i shoh, thjesht habitna, ka një Lorinda e ka bo 26 vjetë, unë haloj maj si t'vogël, si shumë t'vogël. Kujtot edhe në emision kur erdhëm të te për mes glab. Edhe dollëm para 2 dite, dollëm me ta, gjithmonë kur dalë kënaqem, në moment haroj që është e mbesa e me vogël, po prap kur diqka japi naj këshilla, diqka bunona du mi shkujt ma sinala fam heka dole se i ka 26 vjetë. Halo e maj si t'vogël, nuk du me besu që u rrit ka të shpet edhe, po njëtën ko jam shumë krenare për të dyat, sepse vërtet janë vajzat te për të mira, janë që thojnë shumë të edukume, edhe me kom në tokë, thjesht janë modeste. Unë i du shumë njerëz modest. Pavarësisht çfarë do suksesi që ki, unë e njerëz modest i qmaj edhe i respektoj. Pyetja e fundit, a kishe dashur me këthy homin? Po, më kish pëlqy se nështë ta Edhe unë e kom një vend. Thjesht i kisha taku nështë dhe njerë si kemi taku mati. Unë shpesh po thëmi mi bo si robota, Prishtina nuk është veni madhë, po që shumë rallë po shihëmi, për shkak aktiviteteve, familje, tash se cili e ka atë rrugën e vetë, por që ka njëherë kjo nuk po më pëlqen, për atë arsyën e thash më pëlqen shpesh me thjesht është një shpe. I kam do njerë që i ftoj edhe thjesht hajde porim shpet, thjesht me majtat, mund është me besuti që ne kam edhe grupin i maj kontaktet edhe me njerë që i kom pa të qerdhe. I kam edhe qerdhës, edhe shkollës fillore, edhe të mesme, edhe të punë. Do me thonë, kam 2-3 grupe që ne maj kontakt edhe maj një farmyre bashk, edhe aty këto organizoj takimet me ta. Pavarësisht çka do që bën, me se cilin mund është mu taku s'pako gjysore një herën mujtë. Djelz, zakonisht thojmë, kur të ftojmë njëri tjetrin në për intervista, thojmë çka me fol po përsëritem, a o përsëritem sonte më duket ajo? Jo, përveç ajo vetja, si vetja jote, që është thash ma e. Nuk përsëritem. Veç ajo. Jo, nuk është përsërit kur gjo, se me ty sart kemi intervista, kemi qasë shumë me fol, sa që për me du të me fol shumë shpejt, për me mujt krejt, se jënë tu na bo stres regjia, diku nuk është tu e dit këta, e për që ata dhe i na tu fol shumë shpejt, edhe ka njerë në shta aty këto në i fjali adin shpejt, peshtym dishysh. Djelz, unë jo me fatë që të kom pjesë tjetës tame. Gjithashtu. Për të falenderoj për zamërsisht, edhe uroj që të shkojnë qështë është mas mirë ti baloja, edhe i di që ka me qeni natë e bukur, edhe kemi me shiu deri në pikën e fundit. Faleminderit, edhe ti uroj krejt ma të mirat, edhe vërtet duhemi me ndalat me pull atë butonin që atë robotizmin me ull pak edhe ma shpesh mu taku me njerë që i kemi tafërt, me njerë që në epin energji pozitive, qoftë edhe kështo. A e pave tash intervisa që shu zhvillu se dojshim krejt mi përmen, e qoftë edhe shpejt një kafe, edhe me vazhdu se cili punën e vetë. Kështu që... Djelz, uroj edhe besoj që kemi më pavesh për të mira, për gëzime. Faleminderit shumë edhe njëve. Faleminderit ty shumë. Faleminderit, Helena pas shnetën edhe urit me këtë mirat e zotit. Me gjithë mi tjerë, edhe ti pas shnetën edhe... Kjo është prioritet. Bëj gjitha e pashim nanat të forta. Ishala, sa ma gjatë ofër neve. Po lutem. Ishala. Po lutem. Edhe shikuesve po i thomë faleminderit shumë që qëndruam bashkë me një kafe për labin deri këto momente. Unë jam falendrues secili prej juve, e ju sidomos që vini prej diasporës. Tashmë në Kosovë, festat e fund vitit po vini me shiju deri në pikën e fundit, por edhe vini me Prishtina tiketin, për shkak se duheni marrë dhe me votu besa. Po. Hajteni me Prishtina tiketin, se keni biletat edhe mirë edhe lirë. Aneja po e dekoron studion teme ko pas kohë tek emisioni Një Kafe Mlabin, po s'është kjo kur gjohë çfarë do të qeni në programin festiv, sepse Aneja ka marrë një barë kogja të madhe edhe tek festa e 25 vjetorit. Po, duhet një falendrim të veçantë për pavinin, aromën e kafes që ma jep në studion e emisionit Një Kafe Mlabin, që e keni kudo në për Kosovë, e shijoni edhe ju, aty ku shkoni, edhe e vizitoni lokale të ndryshme të cilat është aroma e kafes pavini. Astrid, Hajdar, faleminderit shumë, faleminderit Ambit, faleminderit Kushtrimit, faleminderit Fatosit, po duke më sëharuar ekipin e palëllshëm të amin. Ekrem, faleminderit, Ljum, faleminderit, Taulant, faleminderit. Shihemi javën tjetër, por javën tjetër nuk vim prej kësaj studio këto.
një vend tjetër, 28 nëntorin, e festojmë tamon që është duhet kështu me këngë patriotike, e di që me orkestër me gjitha, po unë i thëmë qëndroni bashkë me ne. E me mu, ju që jeni në Zvicër, sidomos, jemi nun bashkë me datën 29. Tuk.